Fillojmë me an, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu, ala rasulillah, wa ala ahli wa sahbihi sallim, wa man wala. Ndoshta kam e përmend një këshillë porosi, ndoshta kam thonë më herët ndukun në ndonjë vend. Mirë po, nuk ka kur gjë e keqe dhe dëmshëm nëse përsëriti para juve. Se krejt normat, porosit, mesajet, mësimet fetare, kur janë nuk janë dëmshme. Dhe nëse përsëritin, bile përsëritja, në disa rase është më e kançme me më lezetshëm. Andaj dhe Allah ka thënë Kur'an, fe dhekir, fe in në dhikra të në falë mu'minin. Përkujtojë Muhammed besimtartë, përkujtojë gjithmonë, bëja me ditë se kjo është kështu, se përkujtimi gjithmonë ju bënë dobi besimtarëve, asë një nuk ju bënë dëmë. Për ata ndoshtë edhe këtë këshi dhe këtë porosi që kam një drejtu mbas pari vetës, edhe juve, ndoshtë e kam thonë dikun, po nuk ka gjithë keqe nëse përsëriti. Aja është një hadith pre hadithve të Rasulullajt, alayhisatu wassalam. Hadith do të thonë fjalë që ka thonë pejgamberi Allahut. Ju ka treguar shokë vetë sikur soni tash juve që pjesh palosi para juve dhe një këshill apo nasihat, një mesazh apo një vlerë, edhe pejgamberi Allahut ka pas raste dhe momente është lidhur me shokët e vet. Në rast vdekje, në rast gëzimi, në rast takimi, a spontan është ulur dhe gjithmonë e ka shfrytzuar rastin maksimalisht me këshillun njerëzit. Mos më lën bosh. Bile me një mëxhlis apo me një ndëjtje që ndenë disa njerëzi, edhe nuk e përmenin Allahun, edhe nuk e falendrojnë Allahun, asë që dërgun salavat për pejgamberit Allahut, ai me gjilis ka më konë pishman dhe dëshprim ditër i kiametit. Mënë men, ka më konë dëshprim, transmitim qeter nëse rrini me një vend, sur që ndenë ju në përqajtore, apo ndë një vend dhe një shok, edhe nuk folin diçka për irët Allahut, diçka që ka që dobishëm, a e dini se ka në për hadithe, ngritni prej me gjilisit, sigur se coftina. Andaj mëse kalon një kohë mbosh, po kalëzën dhe një ajet, dhe një hadith, dhe një sen shka i sjetë dobi juve në dunja edhe në botë e tjetër. E unë kam i kalëzën një hadith, fjallë për nga merit, për të cenë Resulullah i ka thonë se kanë qenë një tre njerëzi për para kohës tonë, në kohën e hershëm të Beni Israilve, të cilët një ditë për ditë ka ndollë rrugës, ka ndollë me një farë uthimi, edukes në atë uthim, kanë arrit me një pjesë të malit, me një shpel, sa që i ka zonë dhe nata, kur janë ba vendosë që të këthejnë në pashtëpit e tyre, duke dalë për shpelës, shpela është mbyllë me një farë, shkëmbi, me një farë guri madhë. Edhe këtu janë mundu, atë guri dhe atë shkëmbi me lëviz dyqish, që të lirohen edhe të shkojnë në pashtëpit e tyre, mirë po, s'kan mujtë mja dalë balë. Ka nërë për fundim se s'pas ka rrugë dalë. Ne këtu këra me metë, do shta dhe vdekja ka më nazan. Edhe qka, një rrugë kësi qasë, në kësi momentë është zara, po? Se këta vetën janë duke prit, vdekjen, rrugë dalë s'ka. Një rrugë në momentet kërë është në vështi i radi, qka ba në vdekjët e dashën? Rezervat e fundit qka i ka, më nëhet më shfrydzu maksimalisht. Kartat e fundit, i shfrydzan. Andaj disa djetarë këtë hadithin e kanë emërtu edhe si hadithi kreditit. Që da thënë kreditit? Kjo do me thonë, si shembo, ka me mor një ilustrim. Mobile, gjithë do kush për ju e posedon. Aksi celulare. Apo? Që ki celuron që ki me veti, që shumë të sos punë. Nëse ndonë dhe njerë një jetën e juve, shkoni edhe rrugës një uthit larkë, edhe me vetur ndoshta. Ju ka zonë mbrojnë një dikun malë. Vetura është prish. Nuk qarkullon kur farë. A, as kalorësi, as njeri, as veture. Edhe qka? Jo në ato momente, qka i kujtot juve? Qka? Mobili. Edhe qka? Me marë, në pyjtje, me thirë dikan, më të ndalë ndim, më të asgatorën. Edhe, kush bjen nërben, shoki, miku jetë ma jafërt. Edhe, nëse ki, nëse s'ki kredit? Subhanallah. Të kisha pas, e kisha thirë filanin, alanin, ati? Monin men, e këtë ras, këto tre persona, kur janë gjytë në këtë shpel, janë minjen menu, kreditet, së në kredit me shfrëdzu, ama me kanë kredit, ta është në shpel, asë telefon s'kanë pos, asë mobili, asë celular, asë kur gjo, me kanë kanë dhe shmejnë në të kontakt këtë rast, kanë dhe shmejnë kontakt me Allah, në si do mos një kërë nëzorë, në ato momente o zotë,
O Zot, jam në hall të laqet e mia, o Zot, nuk ma di kur kush hallin, edhe brengat dhe mërzijet dhe sikletet, por pos teje. Mirë po ky që do më lutë me Allahun, ama duhet diçka kredit, me shfrëzu. Si? Munuot do më lutë Allahun, gjëleshanu që Allah, mi largu nga kjo vështërsie që ashtë, mirë po, do më ju kujtu, a ka bo njëtë në vetë dhe një vej për të mirë, dhe një kredit, që atë kreditën të shfrëzoj me Allahun, gjëleshanu. Qëre, monument. Njëri për ty e mendohet dhe thotë, subhanallah, unë e kam bo një vej për të mirë, një kredit. Qëfar vej për të mirë? Thotë kështu. Unë e kam pos një nanë, thotë dhe një babë, tash po të full me vetën e vetë. A? Para se më ju, drejtu Allahu Gjereshanu, thotë, e kam pos nanën gjallë dhe babën, kam pos edhe gruen edhe fëmi dhe vlatë, në shtëpinë tim e kam pos një kafsh, një lupë, me të cilën unë pre ati kam pos edhe frytet dhe breqetet dhe rëskin, kam jelë qka qumsht. Edhe kam posë zakon, gjdoj e kur kam jelë qumështin të amlin, i kam dhonë babës me pinë fillim, pastaj në nëstime, pastaj kam dhonë fëmijëve të mi me pi, pastaj unë edhe shoqejme. Një ditë që më ka ndohë, tash po full me vetën e vetë, edhe po do mja, paracit Allahu Gjeleshanu, që fa vej për ka bo. O Zotë që më ka ndohë një të në teme njerë, gjithmonë ka ecë, sikur që ka ba Allah e mërë, një ditë më ka ndohë, pasaj që kam shku thotu në me marë të amlin, qumështin, edhe më ju dhonë prinderve, me pi, filluan me kajtë fëmi të mi, nga se ishte koha dhe momenti, ata i dishin vaktin se tash, duhet mi ushqim e tamëll. Unë e shkova mula qumështin, edhe dërtova mi e dhanë kuna babas dhe nanës. Kur shkova, babën të mi ki zonë gjumi, edhe nanën kështë zonë gjumi. Fëmi qashin, e dishin momentin, o Zot, qka të baj? A tja fëmive se janë duke qajtë, e të aprishi rejnin, a mos tja fëmive, mos të aprishi atë det dhe zakon të mirë që kam posë gjithmon babës që kam dhënë sefte e nënës pas të tjerve. Isha në hutim, qka të veproj, vendosa, leqojnë fëmit. Unë e kam i dhënë për parësi babës dhe nënës, mi po nuk ja aprishi gjumin. Kur të zhonë, le të zhonë. O Zot, kjo ka zgot me orë të tëra, kur u zhu baba dhe nëna, dërsa fëmit qajshin. Fëmija nuk din. A? Ja kërkonë. Janë zgju mas orët të tëra, thot, atëri ka ndonë babës me piqë umshtë, pas taj nanës, pas taj fmive, pas taj vetët dhe shoqës. Edhe tash, o Zot, nëse qëtë punë, qëtë vepër, qëtë amel, qëtë projekt, o Zot, ti e di që kam bo, asë njëse nuk më shefët, Allah të asë njëse nuk më shefët, o Zot, nëse kam bo për i Zot tanin, për hatër tanin, o Zot, vetëm për hatër tanin nëse kam bo, o Zot, në liron nga kjo vështërsia. E Allahu Gjeleshanu e Dimas Miti, ka ditë si këta e kam bo këtë vejpër, edhe kam bo sinqerisht, jo për kur farë prapavije, as interes dë njës, as kur gjo, dhe të mpërirë të Allahot, Allahu Gjeleshanu va ka ledhvis kanë atë gurin. Sikur se ka deshë Allahu mi thënë këtyve, po që se kini alo kredite dhe vejpët mira, sikur se kjo, unë alo ma shumë shka, kam ju dhonë rrugdalje. Kështu ka vepru dhe me dytin, edhe i treti ka paracit Allah të ta kërkeset e veta, edhe i ka shfrudzu vëzët dhe doshë kanë kreditin. Që kjo hadith është nështë pak si shkurt, mirë po komësimet më dhe e mesajja. Pre mesajja që nëzina ndëgjoni vëzët dhe doshër, a pe shikoni, nuk ka njerë i cilë Allah i ka prunë këtë dënja. Pa e sprovu Allah o ata në dënja, nuk ka shansa. Se do mos besimtari sprovohet. E shetë dhul bela e mbija, sprova dhe të lashat më të nëj kam për nga mërë të Allahot. Thumë me emthel fë emthel, pasaj të shka i ndjekin dhe të rasojnë rrugën e për nga mërëve. Edhe ku shetë rrugën e për nga mërëve? Na i besimtarë, na i të rasojnë rrugën e për nga mërëve. Edhe në këna me pas prova, në vlatë, pasuri, shëndet, në smundje, në të lashe, me njerëzit, me fshind, me Allah shverësh, me shtet, gjithmon do të kemi sprova dhe të lashe. Se kjo pas ka pas, mirë, kjo ka në liqë, qka nuk, a në shkallot dhe nuk largot, gjdo kush ka me pas një të në vetë. Mirë pa shka duhet me ba, ma si pas me pas gjithmonë sprova, du ka me pas vepra të mira, bagash me ba me pun të mira kredit. Pse? Kur kam dhe një sprova, o Zot, për hatër asaj në matë që kam falë në maznatë, që nuk e të kërë kërë o Zot, lirojmë, o Zot. O Zot, për asaj që kam kajt, më kanë lëtu lët për hirtë Allah, o Zot, e kam në nësmundje, shëroje. Apo e kam një halë, ose një vlejëm, shokemi ka një halë, mundet besimtarit lutët me vejpën e mirë për dëni vështërsi. Sa që djetarë kanë thonë, tëre raste lejohet, i thënë arabisht të uesul, me ndërmisu të Allahot me vejpën të anë. Ki dëni të lashë, më nëshë me ndërmisu qysh, me thotë, o Zot, pash madhërin të anë, pash rahmetin të anë, pash kodretin të anë, pash emët, lejohet me emët Allahot më lutë për dëni vështërsi. O Zot, pash emrin të anë, që e Rahman. A, Rahman më shiruës? Ma realizot që ideje që kam,
qëtë projekt, largon për kësaj telashe, ma zonë nënën, babën, motrën, vlajnë, fmitë, fqintë, o zotë bashkoj mëslimantë, shkatërojtë zulumë qartë, hepi sukseset e fitore, kur ama lejot në emrën e Allahut, një, dy, lejot me veprat e tua që ki ba, për shemëll, o zotë, për hatër namazit që kanë fatë sinqerisht, apo agjerimit, apo ti ki bëtë një sadaka që nuk e di kur kush, ti dhe një vejpa që ki bëtë një të tëne, mure është këtë vejpër me shfrëdzu si kredit për dhe një vështërsi që ke ki. Edhe tre, lejo otë rasteve për shambull, ki dhe një vështërsi mi thonë dhe një vlajt, lutu për mua, nëso është besimtari mirë. Monin men, një, që të thotë gjithmonë du të me bo vejpat mira. Monin men, nëse vepra e mirë nuk të cilë dobi, asgjo, vetëm se kurin vështërësi të dil ka nëndim, i avlim besimtore me bo vepat mira. Mirë po, duke pas parasysh, sa do që e ban vepra, sa do që e ban punë, sa do që e ban projekte, nëse nuk e shoqëron me sinceritet, nëse nuk e shoqëron për i Zotë Allahot, po e përlin me sy e fatësi, e ban për hatër që tërkuna, nuk ban dobi heqë vëllezat e dashur. Do e mas me pa punë të mira, qoftë me ndimu nanën, babën, qoftë dëni sadaka, dëni fukaras, dëni etimit, dëni hajratit, dëni namaz, dëni zeqat, dëni lezit kuronit, dëni me mletë pare, me një mu, dëni projekt, dishka shkash, në favor të shoqëris, në dobi të rethit ton, nëse nuk e bajna sinqesh për i talat, nuk në ban dobi. Argument, ka thonë për Ameri a.s. Gjehenemi, ka mundes me tre lo njerëzi, monën men, me tre lo njerëzi, me tre kategori njerëzi, një, ka thonë me djetarët apo shkenstarët, dy, me pasunikët apo gjymertët dhe bujarët, tre, me trimat luftetartë, shërë, tre kategori njerëzit janë njerëzit më të mirë në fëtirë tokës, nuk ka shoqëri shëndosh nëse nuk ka të menqëm djetarë, nëse nuk ka gjymertë pare, dhe nëse nuk ka luftarë. Mënë menë, shteti, a matë me budal? Po me shka matë? Me të menë qëpë. Kjo hadithi ka thonë, djetarë, shkenstarë, një, dy. Ka thonë, bujarë gjumertë. Shteti, a matë pa budget për ekonomi? Pa shpia nuk matë. Nëse në shpia nuk matë, diko që ka një rukë, pak, nuk matë e shpia. Edhe do ma qeni shpia, nëse më stoj menë qëmë budal, shka batë, anarki shpia. Edhe tre, shka luftarë. Shtetë, pa ushtria matë. Zati kur kanë zonë kjo shtetat me ek prej ligjë dhe tyre shte ushtërien, kanë zonë edhe mu do pësu fuqimisht. Edhe shpia, si mështot dëma qini pak i shtirë, me morat shkopin, shka bojnë, për mi krije tipin, edhe thmija dhe gratë, a realitet. Me gjitha të këto tre elemente dhe tre komponente, mojnë menë që janë njëzit më të mirë, nëse nuk e bojnë sinqerisht, kështë ka thonë për nga mirë Allahot, ka me shku Allahu Gjeleshanu, edhe ka me vetë, ka me thonë këti djetarë dhe shenstarit. O filan, ti ki ndrujet, kjo orë të unë e tash. Qa ke banë dy një për muhe? O Zotë, ku ka pas nevoj me përhap fejen tane, dyturin islame, argumentet fetare, mesajet islame, ku ka pas nevoj, Zotë, unë e kam bo këta? Thotë Allah Gjeleshanu, ja, ti e ki po, e ki bo, ma e ki bo për shka? Që më thonë kjo është djetari, kjo është kënstari, kjo është hoxha dhe të kanë thonë dy një. E merë me lachet edhe hudhë në zjarë, ma hudhë Allah i në rujtë. Se mësë i bashkë vepat për irë të allatë. Dy, e venë rëndit e bujarë dhe gjumërti. Ti shakë i bathat Allah për muhe, o Zotë, ku ka pas nevoj pasurien, fukarave, jetimave, ngradve, shtëpive, me zgodorën, unë ati kam qullu dhe kam dhanë. Allahu e dimas mi thotë, ti po, e ki ba, ma e ki ba që me thonë, filani i ka dhëm fare, filani në ma e kitë projektin, filani gjymert, e ki ba dhe me këpër, famë, që njerëzit edhe urdhronë Allah i me loqet me edhën zjarë. Shkon të i treti të luftari dhe të trimi, ti shak i ba për muhe, o Zotë ku ka pas nevoj me mbrojt ndjerë në muslimanve, gjakin në muslimanve unë e kam ba. A ti kam qenë, të të Allah jasë si, këta i ki bo që më thonë që ti e shampion, ti e trim, bile ndoshtë të të kam bonë, du një e kanë. Atë Putin, se ki bo ti për Allah. Edhe ma tash ka kam a, urdhru me loqë dhe kam e, hedhë zjarë. Shikoni, dhe mos du kam e bo vipa të mira. Mëstri një kuni kuni lirë, për shabit, i një kuni lirë, 2 orë, 3 orë. Mëstri badi ava, shkollet zë Kuranë. Baj stikfar, thuj një qenar, astaghfirullah, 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 subhanallah, walhamdulillah, wala ila ila Allah, a, me ndo disha fej për të mirë, shko baj zjeret farefisin, shko betin ma dhe ka nevoj disha mindimu, as ka nevoj në mindimu, hullim toj fukara e tima, kush as ka shto 100 dinar, 2 kile shëqer mja bli, mi jelon të shtepë jetin e të varfrit, mos se qo kuën basit, që ka fej për a mirë, ka më të ndimu në tyje. Dojë mos bani veprat mira, mos undal në sensi. Kjo është mesajë dhe mësime shanzona për këtia ditë, më në menë. Veprat mira mush e bagajin.
Sigur që e mu shkuferin me veti, ku qka në thema, ki qedh mi pas, prej punën më të vogël të ma e madhe, ha? Edhe kranës ki qedh më të mungu, apo? Edhe forqja e dhëmbje, po qka po duhet be kjo? Ja, po më duhet se kam më një 2 dit, 3 dit në thema tje, e teshat, e petkut, ha? Më kemë hojna, duhet. Sigur që duhet valigja tyje në them, u thimi kiametet është ma largë, ku gjo nuk është me shku në Shqipëri, ku gjo me shku në thimë prej këtujt në Turki, prej të ju me shku në Haqë, prej këtujt me shku në Gjermani, në Zvicër, në Evropë, u thimi prej këtujt e të Allahu, a edhe nësa duhet, 50.000 vjetë, ti me shku një ditë, ndima sociali me pritë, vetëm mi mërë disa ato formulare, një ora për dyur ki pritë, edhe e ban gazep, kiamete shpia, au, nanë, ba, që 3 saat, mizim e rejni, pi 5.000 vjetë, 50.000 vjetë kemi pritë atje, 50.000 vjetë, e qka? Ti me pritë 3 ore në fund, kush është e shalterë më thonë, këthe e su kush është pas kemonë me veti, po kja di shka, kja është, a? Cikleti madhë, po ti me prit 50.000 vjetë, ka mu afru didhin bi koka tona sa 1 milje, a dit nuk shpëton në klimën Allahot, nën ersirën Allahot, nën falni, nën fladin Allahu Gjeleshanë që karë po, nën hinë Allahu Gjeleshanë përveç 7 lajt grupe, 50.000 vjetë, e mas 50.000 vjetë këtë mërishë aty, kur thëtë Allahu, largoju, sohë kanë, malkuar qofsh, këtheju i shporu. Pse? Po s'ki pru kur gjotë, me veti kur gjotë s'ki marë. Kemi thonë atit, ja lejtini me katë dëndu li hajati, ah mirë për muhe, kisha marë me veti, të kisha investu e le ma shumë, të kisha kultivu për shpirtin temë, dëne vej për të mirë namaz, sadaka, khajrat, të qajtë të bërte Allahit, namaz, nate, lezim Kuranit, andaj pisote ki ki qancën, mas hara. I ndëgjën këto nësjatët këshila prej meje, kërë qështë të shpija, nalu pak të subajote. Mena, kaj pak për Allah, ba të ube, pëndoju. Bo në ka shku jetë, ka 23 vjetë, i në mërzit për dunjas, o dhe se të gjatë, bile dunja në karë për mi kokë, nuk ka sem për dunjas, kiti me dykuesh ju, ama shpirë të jonë ka me të pengë dhe varë, aja nuk naqët me punë të dunjas, tiri të bindur fejlë qdo, aja nuk naqët shpirë të jonë, vetëm si me i bëdet, vetëm duke e njoftë Allahun Gjereshanu, dhe Allah i bira, vetëm duke e pëndu Allahun Gjereshanu, knaqët shpirë të jonë, edhe bat aja balancë jetës, atër e ka kuptime dhe jetë e jonë pëse nga të jetu, se për ndryshe, jo rastisht i ndëgjum i fjallë, mu ka bestis dunjaja, s'pa mjetuat, adi pëse nuk tjetuat, s'ki orar të jetës, shpirë të jotë është kamit i humët, nuk u shetë mas një sen. Andaj prej tash, i ndëngjën këto këshila, këto përësi, të shpija, filo, ba reforma, ndryshoj vetën, a? Mësi që i knaqë me këtë jetën që do, ba reforma, be ndryshoj, t'je shemë para mallës tane, para familjes tane, yrnek, a? Përshtypje pozitive, t'ja lesh amël njerëzve. Një, veprat mira masaroni, dy, edhe veprat që do t'i bani, munoni maksimalisht. Munoni t'i bani sincerisht për t'Allahut. Se nëse nuk i bani sincerisht për t'Allahut, tash kam ja dhënë një mesaj që ka thonë një djetar i ershëm, ata njerës të cilët nuk i bani vepat për i zotë t'Allahut Gjeleshanu, atë që kanë thonë ata, ka thonë thuni që atyve njerëzve që nuk i bani punë për irë t'Allahut, mos t'lodhen, në t'rinjë ashtu. Mos t'lodhen, pëse? Po t'i tu lodhë edhe e ki pa jo për Allah. Pa Allah në ebë, qka? Në ebë nga ftyra. Apo që të përësit dhe ullzimet më kujtuan, mas partja drejtoj vetës time pas të juve, lësë Allah në Gjeleshanu, Gjellë, Gjelalu, me imat e ti që i ka të bukra, edhe cilësi që i ka të larta, në abaj për atyre të cëtë i spigun këtë fjol, edhe i jemi për atyre që të partë që këna mi praktiku. Lësë Allah në Gjeleshanu, Gjellë, Gjelalu, inshallah këna përfitu për këtë fjolve, inshallah Allah që i knaqër me, neve, me punët e tona, e inshallah Allah e largon i dhërimin nga neve, këto fjol më kujtuan, me i bani Allah, po do t'ja lo ma mishka, t'lir, juve që me parashtu pytje. Ma bani halal mua. Amin, gjithë vinë që Allah.